Një grup prej 18 deputetësh të, të është, Parti Socialiste ka nëzurtarizuar kërkesën në kuvënd për ngritje në Komisionit të posaqëm në lidhje me akuzat nda ish drejtuesve të uqëkës, të cilët po përbalen së so fundmi me i gjukatën speciale. Si pas dokumentit të siguruar nga ora News, deputetet kërkojnë që komisionit të bëjë administrimin e dokumentacionit dhe hartimin e një raporti për mbledhës dhe informues në lidhje me verifikimet e kryera nga institucionit shqiptare, rrethë raportit të antarit të asambles parlamentarit të kshilit e Europës dik marti. Sunimi është zbardja dhe evidentimi roli që pretendohet të ken luajtur për fajtësues politikë shqiptarë ose institucionet tona në përmjet veprimeve dhe mos veprimeve në ndim të sa ashtu quajturës veprimtari kriminale drejtuesve të uqëkës në teritorin e Shqipërisë. Komisioni duhet të hartoj një raport të detajuar përmbledhës dhe informues dhe të apresentoj para kuvundit brënda tre muajve. Si pas kërkesës, kuvëndit të duhet i vje në dispozicion dokumentet të plotaj që disponohen nga institucionit publike, si pas legislacionit në fuqi, përfshire dhe dokumentet të klasifikuara. Në kërkesë thuhet se në përfundim të punës, komisioni duhet të hartoj një projekt të rezolut në lidhje me qështet e mësipërme. Kërkesa e deputeteve argumentohet me mbajtjen e qëndrimeve ndaj rezolute së miratuar nga Asamblea Parlamentare Këshillit e Europës në datën 25 janar 2011 në lidhje me pretendimet për trajtim që njërzor dhe trafik të palit shumë të organeve njërzore në Kosovë. Si pas pretendimeve të dikmartit, martit, deputetet theksojnë si pas kësaj rezolute, Shqipëria për mes institucioneve të saj ka kryer njësër veprime shverifikuese në lidhje me pretendimet e dikmartit, ndërsa në vitin 2012, Shqipëria ka miratuar edhe procedure në bashkëpunimit me autoritetet e uleksit në lidhje me këto akuza.